Një pik treton kanabis sativa janë sekuestruar brenda 24 orëve të fundit në dy aksione, njëri në ujrat ndërkombëtare dhe tjetri në akërni të Vlorës. Sipas policisë së shtetit, operacioni i parë nisi të shtunën nga policia e Vlorës, Delta Forca në bashkëpunim me Guardia di Financën, ku sekuestruan rreth 650 kg lëndë narkotike në ujrat ndërkombëtare, si dhe u kapën dhe u ndaluan dy shtetas që po e transportonin. Operacioni mësohet se ka vjuar me krehjen e zonës, ku dyshohet se është nisur gomonia që u sekuestrua me lëndë narkotike. Si rezultati kontrolleve, u bëj mundur gjetja dhe sekuestrimi sasis tjetër të lëndës narkotike kanabis gati për të trafikuar. Lënda narkotike u gjetë pran hidrovorit në Akërni të Novoselës, të fshehur në një zonë pyjore, 29 pako të mëdha me peshë 20 deri në 25 kg se cila, po ashtu janë gjetur dhe sekuestruar 48 bidona me benzin me nga 60 litra se cili, si dhe një mjet tip furgoni markës Iveco Bosch. Nga hetimet paraprake, dyshohet se dy personat e kapur në Itali në operacionin e përbashkët, në bashkëpunim me dy personat të tjerë, ku për arsye hetimi nuk jepen të dhëna për ta, do të trafikonin në Itali dhe këtë sasi lëndë narkotike të sekuestruar në Akërni. Sipas policisë së shtetit, operacioni është në vijim, ndërsa shkëmbimet e informacioneve me zyrën Interforce të policisë italiane dhe Guardia di Financës janë intensive me qëllim zbulimin e ngarkesave të tjera të mundshme.